vërtet nuk i zë më besë, dhe pse i zura besë edhe një herë për një. Nuk u qishte si i zura besë. Çdo njeriu i duhet dhënë shansi. Berisha ishte në atë moment reaksionin ndaj Bashës. Ishte reaksionin ndaj Bashës. A mendove që tani Basha duhet i larguar një orë më parë. A kjo është bëri shumë mirë që shpalli. Kjo është vlera më e madhe që kishte në këtë aksion politik Berisha, që largoi Bashën. Në rregull pra. Okay. Unë dua të shpresoj kur njeriu nis të bëjë diçka, dua të shpresoj që do ta vazhdojë të bëjë ai sa mundet, se unë nuk pres çuditëra, nuk pres mrekullira. Eksakt. Por mendoja që duke u rikthyer për herë të tretë, si askush në politik më parë, dy herë janë kthyer të tjerë përveç Berishës, po tre herë nuk u shkthyer njëri. Mendoja që ky ishte një shans që të fillonte në mënyrë ndryshe. Qartë. Berisha në krye të 6 muajve hoqi dorë nga të gjithë sloganet, nga të gjithë premtimet, po i rrezoi gjithë. Retorika që kishte, u kthye tek qendra e djathtë. Mirë.